ne harrojmë. Mi pa një mësë harro kur, se pa Allah në s'munësh. Këtë mësë harro kur, qëka të që të ndodhë? Veç pa Allah nuk munësh. Ikë pi kuj dush, veç ikë të këzote, pi ti kur mësik. Këtë munësh mi hupë, ndodhë këndë dënja. Ma veç një ruje gjithmonë, ruje Allah në gjallëve ata mësë hupë. Kështu i tha pejgamberi sallallahu sallam kujna, Ibni Abbasit, 8 vjeqar, i vogël, ama edukon të pejgamberi sa të në parimet e burnis, e i tha, ja gulam, o djelash, nga më që pëtëm, ihfadhillaha, ihfadhke, ruje Allahun, ka me tullë të Allah gjitha, ruje Zotin, mëse hop Zotin, se boni hupe Zotin, e ati kimi hup, kanë kimi gjithë pas Allah gjitha levala. Dhe sot po lezojnë në për nga njëre rrite socialet të ndruar, vetë e ju po lezojnë. Personalitete, ndryshme, njerëz me ndikim të madhë dhe njëho. Duke ju këthi Zotit, duke thonë se është duke ndodhë një rezgjim shpirtënor të ke një një dje. Zotit është duke bo punë të veta, po normal. Daj, ti këthejme Allah që levala. Ama këthim, jo këthim të kushzimit, po këthim të përulljes, këthim të varfnis, këthim të nevojës për te, e kemi shansën. Ta lutim Allah në Gjellewa të gjithë, së bashku. Mjekët, o mjek, lutë në Allah në Gjellewa ala. Mosuni në munëm, jo, jo së muneni. Po thuni, ja dalim me lene e Zotit më numëtën. Me Zotin ja dalim. Po së prish punë, pse jo? Edhe qeveritarët e të tojnë kështoptën. Mosuni do të amposhtim. Po thuni, me ndihmën e Zotit të amposhtim. Ska gale, nuk ka marre. Me thuni, me ndihmën e Zotit, që ka gale? Normal është me besu në Zotin. Normal është me përmenë Zotin gjellë e vola. Pse në është bëjë jo normale? Pse? Hajde të normalizojmë që të në normalizohet. Ta normalizojmë përmenë Allah gjellë e vola, që të në normalizohet jeta. Rikëthimi në rjedhat e jetës tonë si duhet. Prandaj, e ke lutur Allah gjellë e vola? Mostuj po. Por thuj, do të vazhdoj me lutë. E nëse ke lutë, lutë. Mos u ndalë se lutur i kur Allah në gjellewala, nga se aj që lutë Allah në kur nuk humbë. Shambujt shumët e të shumët. Por duha këllu ta përmbylli. Nuk e lutë Allah në manuar që Allah të ne lutëzën zemra tonë. Që Allah të ne përmësën gjendjen. Allah të ne ruan nga smunjt e ndryshme. Nga virusat e ndryshme. Qëfar dhe që ufështë në ta? Nësë Allah në manuar që sa ma shpejt Allah në gjellewala, të ne mësën në tokë. Sikur se mëse juve në alisam, ta dim ku të godasim që den ila që e sferohemi, e dalim. Një që për këtë smunje, po për shumë smunje tje që përvuaj njërzimi sa të për tjune, Allah në shëroft, Allah në ndihmoft, Allah gjenë në përmërsoft.